brenda vitit këso ceremoni u organizuan më shpesh se asnjëherë. Vetëm gjatë 2022-s, FSK-s ju bashkuan plot 1500 vajza djem të rinj. Kjo rritje ja mundsoj ushtris në zhvillim edhe rangimin për 5 vende më lartë në indeksin e fuqive ushtarake Global Firepower. Me 5.000 ushtar aktiv dhe 3.000 rezerv nga 145 vende që u vlerësuan, Kosova rinditet e 134-ta për dalim nga viti kaluar që ndodhej në pozitën e 140 nga 141 vende të botës. Mbrapa kalon Panaman me 27.000 trupa paramilitar, Afrikën qëndrore me 11.000 ushtar aktiv dhe 1.000 paramilitar, Sierra Leonën me 13.000 ushtar aktiv, Belizin me 3.000 trupa, Surinamen me 1.800, Liberin që ka 2.000 pjestar në ushtri. Edhe Somalia, Moldavia njëra me 17.500 trupa, e tjetra me 19.000 sosh janë mbrapa FSK-s po ashtu. Benini, Butani janë renditur në fund fare me nga 5.000 dhe 8.000 ushtarak. Mbi krejt këto, e me gjithë se ka 0 trupa e 0 bugjet të ndarë, mbrapa kalon edhe Islandën antare e NATO-s. Me automjetet të blinduara Kosovës ja kalon veç Somalia që ka 3.712 sosh, krahas forcës që posedon 3.204. Por FSK ka rritur të lëmbra pa këto shtetet të cilat posedojnë helikopter, transportues e avion bashkë me mjetë lundruese si kontrolor. Ngritja në GFP ushtrisë Kosovare ja mundsoj edhe rritja e bugjetit. Me 128 milion euro shteti Balkanik kalon mbra pa forcat afrikane dhe aziatike me disa 10 miliona të ndarë, por edhe Panaman që i ka kushtuar ushtrisë plot 741.160.000 dolar për vetë. Edhe 4 vendet kufitare me Kosovën janë ngritur në indeksin e njëjtë, përfshi Serbinë që mban pozitën më të lartë nga të gjitha vendin e 58.